Ju përshëndes dashur shikues, mirëseerdhët në dy sot, ju njohë me zhvillimet kryesore. Në vazhdimin e saj, Banka e Shqipërisë raporton se çmimet e banesave janë zbutur, por kjo nuk reflektohet në teren. Apartamentet vijojnë të shiten me çmime të papërballueshme, duke bërë që qytetarët të gjejnë si zgjidhje qirat. Ekspertë të tregut të pasurive të paluajtshme vlerësojnë se çmimet pritet të mbeten të pandryshuara në vijim. Nga mësuesit, mjekët dhe minatorët protestuan sot për arsimet cilësor, status të veçanta apo rritjet pagave për të përballuar jetesën e shtrenduar. Shkollat po braktisen nga fëmijët, spitalet nga mjekët duke u larguar në emigracion ishin thirrjet e tyre drejtuar qeverisë. Komiteti drejtues i Partisë Lirisë zgjodhi kryesinë e re. Monika Kryemandi largohet nga kryesia, por zgjidhen dy bashkëpunëtorë të ngushtë të saj, Endrit Brejmllari dhe Elona Guri. Ilir Meta prezantoi edhe programin e tij me të cilin thotë se do të qeverisë vendin nëse vjen në pushtet. Shtetet e Bashkuara kritikojnë ashpër Serbinë pas përbërjes së qeverisë së re me dy persona të shpallur në ngrata. Gjithashtu postohen zërat brenda Bashkimit Evropian që të ndëshkojë Beogradin pasi ka zgjedhur qartë të shkojë nga Rusia. I shohim këto lajme më detajuara. Pas rritjes së fortë në gjysmën e parë, vrulli i shtrëngimit të çmimeve të apartamenteve ndali në 6 mujorin e 2 të vitit të shkuar. Banka e Shqipërisë raporton se madje në harkun e muajve qershor dhjetor, çmimet e banesave u zbutën. Aktorë nga tregu i pasurive të paluajtshme vlerësojnë se çmimet e apartamenteve pritet të mbeten të pandryshuara në vijim. Vrulli i rritjes së çmimeve të apartamenteve ndali mes vitin e shkuar. Banka e Shqipërisë raporton se madje në 6 mujorin e 2 të 2023-shit, çmimet e banesave u zbutën. Indeksi Fisher, me të cilin banka analizon ndryshimin e çmimeve të pasurive të paluajtshme duke pyetur rreth 230 shoqëri ndërtimi dhe agjenci ndërmjetësimi, ra me 7.6%, edhe më fort rezulton rënja në Tiranë me mbi 10%. Ka një mos përputhje me realitetin. Ato që ne kemi parë dhe 2022-shën dhe 2023-shën, që është fenomen që përsëritet, duke që ka rritje të forta në raport të Bankës Shqipërisë në 6 mujorët e parë të viteve respektiv, dhe më pas ka një korrigjim të vetë vlerësimeve të Bankës Shqipërisë. Ndoshta mund të ketë pasur në një rënje të lehtë, por që nga ne nuk evidentohet dot, sepse ne kemi parë po të njëjtin trend të rritjes të çmimeve dhe kërkesave. Si në 2022-shën dhe 2023-shën dhe këtë trend vazhdon të jetë rritës në 2024-shën që ne po flasim sot. Ndikim në këtë rënje të çmimeve ka dhënë edhe ulja e kërkesës nga qytetarët, të cilët po orientohen drejt apartamenteve me qira. Ndërkohë është rritur pesha e pronave që blihen nga shqiptarët që jetojnë jashtë apo të huajt. Rreth 26% e apartamenteve në 6 mujorin e 2 të vitit të shkuar u blen nga të huajt. Është e konsiderueshme duke pasur parasysh që nuk e kemi pasur më përpara. Ne kemi thënë që tre janë shtyllat kryesore sot përse për këtë real estate-it. Është pjesa e financimit me kredi nga sektori bankar, 460 milionë euro, është pjesa e vlerësve tuaj, pra 25% ose 323 milionë euro nëse s'jam gabim, është dhe pjesa e remitancave. Këto të treja, pra të pjesë të tregut që ne njohim, pra të shifrat të cilat janë edhe nga Instati, po themi diku tek 1.3 miliard euro, janë tre komponente të cilat fuqizojnë real estate. Ndërkohë, sipas vlerësimeve të Bankës Qendrore, në gjysmën e dytë të vitit të shkuar u rrit lehtë koha mesatare e shitjes së apartamenteve në rang vendi, duke arritur në gati 11 muaj. E kundërta ka ndodhur në Tiranë. Stoku është në rënje sepse është kërkesa ndritje dhe është normale. Dhe sot që ne flasim, një pjesë e mirë e apartamenteve apo edhe njësive në pallatet që janë në ndërtim shiten që në grop, themi ne. Do apo dhe ato që akoma pa u ndërtuar, shiten, prenotohen dhe mbyllen. Dhe sigurisht në moment që maturohet ajo pronë, është shitur. Aktor nga tregu i pasurive të paluajtshme vlerësojnë se çmimet e apartamenteve pritet të mbeten të pandryshuara në së paku 2 vitet e ardhshme. Ky një maj ka sjell një panoram tjetër krahas shëtitjeve nga dita zyrtare e pushimit. Sindikatat janë bërë bashkë në Tiranë për të protestuar për paga dhe kushte më të mira. Protesta ka nisur nga mësuesit, është vjuar nga mjekët dhe punonjës profesioneve të tjera. Ndryshe nga vitet e tjera, një maj nuk ka qenë vetëm një ditë pushimi zyrtar.
Si rallër, sindikatat e profesioneve të ndryshme janë bërbashk, duke rikthyr simbolikën e vërtetë të ditës së punëtorve, protestat për kushte dhe paga më të mira. Mësuesit ishin të parët që u bën bashk në marshimin drejt ministrisë që i përfaqëson. Kishin ardhur nga rrethe të ndryshme të vendit, por me të njëjtat kërkesa dhe shqetësime. Edhe pse dyert e ministrisë ishin të mbyllura nga pushimi zyrtar, drejtuesi i sindikatës artikuluan edhe një herë problemet e mësuesve dhe premtimet e pambajtura ndaj tyre. Sot i kryeministër bani premtimin për rritjen e pagave të mësuesve dhe rritja e pagave që është premtuar mësuesve në për ne për sindikatën tonë është e pamjaftueshme. Duhet dyfishimi pagave në arsim që profesioni mësuesit të bëhet një profesion i kërkuar nga maturantët. Vetë mësuesit tregojnë se sa të pavlerësuar ndjehen sot nga shteti dhe qeveria. Pagat e tyre i cilësojnë qesharake, ajsa jo pa kerë, ato bëhen objekt tumori nga nxënësit e tyre. Kam përgatitur me vite, me 33 vjet breza, të cilët më falenderojnë, punojnë në të gjithë botën dhe un jam më i keq paguar i mundshëm i të gjithë ish nxënësve të mi. 634.000 lekë të vjetër. Dhe aq më tepër që kemi arritur në një moment që nxënësit tanë thonë që zysh na vjen keq për ty, na vjen keq për ju. Dhe kjo keqardje, ndoshta dashamirëse, ndoshta tallëse prej tyre, nuk di ta them, por është një keqardje e madhe për veten time. Mësuesia është nga profesionet më të padëshiruara nga të rinjtë e sotëm. Madje vetë arsimtarët pranojnë se fëmijëve të tyre nuk do t'u sugjeronin mësuesin për të mos kaluar vështirësitë që po përjetojnë ata. Do doni që fëmijët tuaj të bëheshin mësues nesër? Të drejtën jo. Pse? Sepse përderisa unë sot e shoh të pamjaftueshme pagën time, që të jetojmë një jetë normale, besoj se kjo do të jetë edhe për fëmijët e mi po ashtu. Pas mësuesve ishin sindikatat e minatorëve, të taksistëve, punonjësve të shëndetësisë, të cilët protestuan para kryeministrisë. Mjekët kërkuan frenimin e eksodit të profesionistëve të shëndetësisë përmes politikave mbështetëse dhe kushteve më të mira në punë. Duhet të jenë kushte të përshtatshme në këtë vend që të bëhet e mundur që ata të qëndrojnë me dëshirë dhe jo të detyrojnë për të qëndruar në këtë vend. Referuar sindikatave, eksodi i viteve të fundit ka prekur më shumë punonjësit e shëndetësisë, por ka filluar të ndihet edhe në radhë të mësuesve dhe profesioneve të tjera. Në protesta ishin sot edhe minatorët që ndjen të pavlerësuar si duhet nga qeveria. Një ndër plagët më të mëdha që ata ngrenë përveç mungesës së statusit të minatorit është largimi i të rinjve. Edhe në aeroportin e Rinasit u protestua duke bërë thirrje që të ndalet eksodi. Histori personale me të moshuar që kanë mbetur vetëm, por edhe që na prekin të gjithëve. Ndjeke Mario Brakajn. Jashtë, dy pleqin për shpikin na mbetur. Jashtë. Janë gati 400 mijë shqiptarë, kryesisht të rinj që kanë emigruar dekadën e fundit. Shumë është thënë është bërë në 10 vite, por pak kanë ndikuar në zbejen e dëshirës për t'u larguar nga vendi. Ndalin shpopullimin, 50% e maturantëve kërkojnë që të largohen, janë këto vetëm disa nga pankartat e sindikalistëve cilët në këtë 1 maj kërkojnë nga politikë bërësit të hartojnë politika me qëllim mbajtjen e të rinjve në vend. Njerëzit si kapitali më i çmuar në një shoqëri kur emigrojnë, një krijojnë humbje të mëdha vendit edhe në aspektin ekonomik. Vetëm për edukimin e një të riu me shkollë të mesme, Shqipëria shpenzon 19.500 euro. Me një përllogaritje të thjeshtë, vendi ka humbur mbi 7.7 miliardë euro në 10 vite. Çfarë do të bënte ty të rrihe në vend dhe çfarë do të detyronte të largoheshe nga vendi? Sigurisht për të ndjehur në vend më do më kënaqte një shkollë sa më e mirë, një vend punë sa më e mirë, një jetë sa më e mirë, sa më cilësore, sigurisht edhe një park sa më i lartë. Ndërsa për të larguar nga vendi të gjitha ato që prenda pak më sipër që janë disavantazh. Kur dëgjojmë fjalën ose më saktë profesionin infermiere, zakonisht na vjen ndërmend Gjermania. Ty? Jo, unë realisht dua të studioj, dua të kontriboj në vendin tim. Po çfarë do të bënte ty që të qëndroje në vendin tënd dhe çfarë do të detyronte të largoheshe nga vendi jot? Thjesht unë dua të kem sigurinë në vendin tim. Që unë kur të futem në vendin e punës mos të kem frikë sepse mund të largohem, jo ndrimi i partive. Thjesht unë dua të kem sigurinë në vendin tim. Kjo është e gjitha. Largimi vetëm në një drejtim ka bërë që tregu i punës sot të vuajë përburime njerëzore sikur më parë. Në një dekadë nga Shqipëria ka nikur rreth 150.000 elektricist, hidraulike punëtor ndërtimi, rreth 55.000 shofer, kamerier e banakier, 35.000 bujqe blektor.
Emigracioni ka përfshirë edhe trurin e vendit me 11.500 mjek, infermiere punonjës në teknologjinë e informacionit të larguar. Sot kemi dërtuar QVIS një kërkes për dërtuar një strategji kombëtare vetëm për ndalimin e shpopullimit të vendit nga atërit dhe nga intelektualit. Për këtë duhet qeveria të jetë më vëmendshme, të bashkëpunojë me sindikatat, me shoqinë civile, me median, me shoqinë me akademikët, me gjithë, për të krijuar një strategji për ndaluar shpopullimin e vendit, duke krijuar kushte të mira pune, cilësi jetese. Veç kushteve të përgjithshme të jetesës, pagat janë një tjetër arsye sepse shqiptarët emigrojnë. Me gjithë rritjen sot një punësuar në vend merr mesatarisht vetëm 4.7 euro për një orë punë nga 5.6 euro që është mesatari e rajonit. Krahasuar me ata që punojnë në Bashkimin Evropian, një shqiptar merr aktualisht gati 7 herë më pak. Mbledhjet e strukturave të reja drejtuese të Partisë Lirisë, Ilir Meta po i shfrytëzon për të shpalosur programin e tij me të cilin thotë se do të qeverisë vendin nëse vjen në pushtet. Nga mbledhja e Këshillit drejtues kombëtar, Meta premtoi dyfishim pagash dhe pensionesh si dhe mbështetje për bujqësinë dhe blegtorinë. Pas zgjedhjes si president i Partisë së Lirisë dhe miratimit të prioriteteve të kësaj force politike, Ilir Meta shpalosi këtë të mërkur programin qeverisës, me të cilin thotë se do të drejtoj vendin nëse vjen në pushtet. A i premtoi se rritja ekonomike do të jetë prioriteti kryesor. Që në mandatin e saj të parë qeverisës, të dyfishoj pagat e punojësve për të arritur minimumin e mesatarës së rajonit dhe kemi gjithë të mundësitë. Të dyfishoj pagat e mësuesve, të mjekëve dhe të infermierëve dhe keni gjitha mundësitë. Të dyfishoj nivelin e pensioneve të pleqërisë, të invalidëve dhe të pensioneve familjare për të arritur mbi nivelin e mesatarës së rajonit. Edhe kur vjen puna tek bujqësia, që është një prej prioriteteve të Partisë së Lirisë, presidenti i kësaj force politike pretendon mbështetje për çdo bujk dhe blegtor. Për çdo litër qumësht prodhim vendas të dorëzuar në pikat e grumbullimit të autorizuara, do të paguhen 10 lekë të reja. Subvencion edhe për fermat e derave dhe viçave, për majmëri përkatësisht me 20 euro dhe 30 euro për kokë. Pagesë për çdo lop të përpunuar për mish në mas 15 euro për kokë dhe për çdo dele dhe dhi pratimta në masën 5 euro. Mbledhjen e parë të Komitetit Drejtues Kombëtar, Meta shfrytëzoi për të folur edhe për nepotizmin, ku tha se brenda partisë tashmë kjo çështje është zgjidhur. Se ne që po çrrënjosim nepotizmin si fenomen në partinë tonë sot, ne do ta çrrënjosim prej së katëror në administratën shtetërore. Vend për kritika pati edhe për sistemin e drejtësisë, të cilin e konsideron të kapur nga Edi Rama. Drejtësia ka kapur përfytyje Edi Rama. Po do t'iki se s'bën. Si nuse do t'iki. Tani ku është sot qytetari që po na dëgjon? Dhe ku është Rama forma e premtuar? Ose reforma e premtuar dhe Rama forma e tjetërsuar? Me hartën e re gjyqësore që bën këta, që thanë që do të përmirësohet aksesi në drejtësi, do të bëhet nami, i lanë qytetet pa gjykata, edhe Shkodrën po e kthejnë në një kryefshat të Shqipërisë Veriut. Presidenti i Partisë së Lirisë premtoi gjithashtu se nëse Shqipëria do të qeveriset prej tij, nuk do të ketë më tendera sekret. I pyetur nëse Partia Socialiste është shqetësuar pasi SPA ka thirrur kryebashkiakun e Tiranës njëkohësisht edhe drejtues politik i kryeqytetit për të majtët, sekretari i përgjithshëm Blendi Klosi nga Shkodra përsëriti qasjen se Partia Socialiste nuk ndërhyn në çështjet e drejtësisë së re. Po e dëmton SPAK trokitjen në dyert e PS-s, si është afruar goxha kupolës, tashmë i rrallës në dyert e SPAK është zoti Beliaj. SPAK-u apo e gjithë drejtësia e re është një produkt i realizuar me vullnetin dhe me votat e Partisë Socialiste. Një drejtësi e re e cila këtë do duhet arrinte në sy të opinionit publik. Pra të gjykoj çdo rast në cilën gjykohet se ka nevojë për të analizuar, studiuar, verifikuar dhe më pasaj gjykuar. Pra s'kemi asnjë shqetësim për sa i përket asaj çfarë qytetarët duan në fakt në vendin tonë, që të ketë një drejtësi e cila parimin e parë ka pandryshueshmërinë. Pra ne do të jemi të hapur dhe nuk do të gjykojmë dhe nuk do të komentojmë asnjë veprim të drejtësisë së re. E kemi ngritur këtë drejtësi të re me parimin e parë që politika mos ndërhyjë në vendimarrjen e saj.
Të arrestuarit nga SPAK Princin Eratorin e Tiranës i kërkojnë gjykatës së lartë t'i lirojë nga qelitë e paraburgimit. Kërkuesit mes të cilëve Lefter Koka ish zyrtar të tjerë kërkojnë ndryshimin e vendimit të apelit të posaçëm. Seanca në gjykatën e lartë pritet të zhvillohet në datën 9 maj. Ish ministri i mjedisit Lefter Koka dhe ish zyrtarët e tjerë të arrestuar me kërkesë të SPAK për llogari të hetimit të inceneratorit të Tiranës kërkojnë lirinë në gjykatën e lartë. Pasi dështuan në apelin e posaçëm në ditët e fundit të vitit të shkuar, ata kanë trokitur në shkallën e tretë, ku kërkojnë ndryshim të masave të sigurisë arrest në burg e arrest në shtëpi. Rekursi i tyre është regjistruar në gjykatën e lartë, ku pritet të shqyrtohet më 9 maj nga një kolegj penal me relator gjyqtarin Ilir Panda. Për hetimin e SPAK mbi inceneratorin e Tiranës, gjykata e posaçme ka lëshuar 15 masa sigurie. 6 prej tyre, mes të cilëve edhe Lefter Koka e Alçi Bllako, që vuajnë aktualisht dënime me burg për aferat e tjera të inceneratorëve, Taulan Tushe, ish drejtori punëve publike në Bashkinë e Tiranës, Bledar Karoli, ish përgjegjës i prokurimeve në Ministrinë e Mjedisit e Naim Simixhiu, anëtar i Komisionit të Dhënies së Konsensionit, po hetohen nga SPAK në masën e sigurisë arrest në burg për akuzën e shpërdorimit të detyrës. E njëjta mas sigurie është dhënë në mungesë për biznesmenët e inceneratorëve Klodian Zoto e Mirel Mërtiri, që akuzohen për korrupsion, mashtrim e pastrim të parave, ndërsa të dyshuarit e tjerë të deritanishëm të çështjes po hetohen në arrest shtëpie. Veprimi më i fundit hetimor i SPAK për aferën e inceneratorit të Tiranës ishte marrja në pyetje e kryebashkiakut të kryeqytetit Erjon Veliaj. I thirrur nga prokurori i çështjes Dritan Prenci, Veliaj dha shpjegime gjatë së martës për 7 orë para dy agjendëve të byros kombëtare të hetimit. Shtetet e Bashkuara kritikojnë ashpër Serbinë në reagimin e parë publik pas përbërjes së qeverisë së re me dy persona të shpallur në ngrata. Gjithashtu po shtohen zërat brenda Bashkimit Evropian që të ndëshkojë Beogradin pasi ka zgjedhur qartë të shkojë nga Rusia. Shtetet e Bashkuara të Amerikës shprehin zgënjim të madh për përbërjen e re të qeverisë së Serbisë. Kjo vjen pasi në të janë dy persona të sankcionuar nga Departamenti i Thesarit, përkatësisht Aleksandar Vulin, ish kryespion që do të mbajë rolin e zëvendës kryeministrit, dhe Nenad Popovic, që njihet për lidhjet e errëta me Rusin, i cili do të shërbejë si ministër pa portofol. Për zërin e Amerikës, një zyrtar i lartë i Departamentit të Shtetit thotë se Washingtoni nuk ka asnjë rol në vendimet e qeverisë së re që udhëhiqet nga Miloš Vučević. Jemi të zhgënjur kur shohim dy persona të sankcionuar të propozohen për poste në qeverinë e re. Qëndrimi ynë për Zotin Vulin është i njohur, ai mbetet nën sanksionet e Shteteve të Bashkuara. Përbërja e qeverisë së re të Serbisë polemizohet gjerësisht nga ndërkombëtarët si një përcaktim i qartë i këtij shteti krah Rusisë, duke vënë në pikë pyetje procesin e antarësimit në Bashkimin Evropian, por edhe raportet me Amerikën. Si kundërpërgjigje po kërkohet që Brukseli të ndalojë financimin e projekteve. Përgjigja jonë e qartë duhet të jetë, të përjashtojmë atë nga proceset tona. Nuk ka më para të bëhet, nuk do të ketë fonde nga pagoja e rritjes për Serbin. Përsa kohë Aleksandar Vučić vijon të vallëzojë me autokratët në Kinë dhe Rusi. Vulin është sankcionuar nga Amerika për transport të paligjshëm, armësh, trafik droge dhe keqpërdorim të posteve publike. Por është dekoruar nga Rusia e Putinit, një lëvizje që duket se ka detyruar kthimin e tij në qeverinë serbe. Kabineti që do të drejtojë Vučević ka një përbërje me ekstremist, teoricien konspirativ, madje edhe njerëz të lidhur me krimin, si rasti i Zlatibor Lončar, që mban novkën doktor vdekja, që do të shërbejë si ministri i shëndetësisë. Policia në Britaninë e Madhe ka nisur me fazën e dytë të zbatimit të planit Ruanda duke ndaluar emigrantët e palishëm dhe duke ju vendosur atyre pranga. Ata pritet që të deportohen për në shtetin Afrikan duke nisur nga Koriku. Ky është emigranti i parë i palishëm i ndaluar me qëllim për ta deportuar për në Ruandë nga policia Britanisë së Madhe. Kështu nisi zbatimi i planit shumë të kundërshtuar si brenda vendit ashtu edhe në arenën ndërkombëtare. Siç paraqitet nga vetpamjet e publikuara nga Home Office, policia britanike shkon në banesa, arreston emigrantët e paligjshëm duke ju vendosur pranga në duar, i fusin ata në furgon dhe i vendosin në burgje përpara deportimit për në shtetin afrikan. Largimet pritet të nisin gjatë korrikut. Për te i kundërshtimeve nga Kombet e Bashkuara dhe organizatat humanitare, kryeministri Rishi Sunak mbrojti planin e tij gjatë një debati në parlament. Plani ynë po funksionon,
Emigracioni ligjor sipas të dhënave të fundit tregon se e ka rënë me 24%. Kërkesa për viza studentore ka rënë me 80%, por ne të gjithë e njohim idenë e madhe laboriste. Ata kërkojnë heqjen e planit Ruanda edhe kur është funksional. Por, siç ka thënë një këshilltar i lartë laborist, ne nuk mund të heqim një plan dhe të mos kemi asgjë për ta zvendësuar. Akti për Ruandën u shndërrua në ligj javën e kaluar pas miratimit në dhomën e komunëve. Ndalimi e emigracionit të paligjshëm, veçanërisht i gomonave në kanalin e La Manshit, është shndërruar në politikën kryesore të qeverisë Sunak. Kryeministri britanik firmosi marrëveshje me Francën dhe Shqipërinë vitin e kaluar si përpjekje për të frenuar edhe valën e emigrantëve shqiptar që rrezikonin jetën. Sipas të dhënave zyrtare nga Londra, më shumë se 7500 emigrantë kanë bërritur në Angli përmes gomonave të nisura nga Franca gjatë muajve të parë të këtij viti. Megjithatë, qeveria Sunak nuk mund të shpallë ende fitoren, pasi organizatat humanitare pritet që të vënë në skenë një nismë të re ligjore për të ndaluar deportimin e emigrantëve për në Ruandë, pasi gjykata e lartë britanike e konsideroj planin Sunak të paligjshëm vitin e kaluar. Ishte gjithçka për gati tjetër për këtë hapësirë informative. Për zhvillimet më të fundit na ndiqni në adysian.com, gjithashtu në rrjetet sociale. Në orën 16:30 jeni me Adi Sport me Dea Kozmanga. Unë mirupafshim.